Përshëndetje, unë jam Arlin Disa, ky është special report në ABC News. Identifikohet vajza e gjetur pa jetë poshtë urës Dajlanit në Durrës, 32 vjeçaria Luljeta Preza, sipas policisë, dyshohet të jetë abuzuar seksualisht dhe më pas të jetë vrarë. Viktima ka plagë me thik në pjesë të ndryshme të trupit, ndërkohë për ngjarjen policia ka shoqëruar deri tani 17 persona të cilët po merren në pyetje. E reja që u gjete pa jetë para ditën e të mërkurës në Durrës, dyshohet të jetë abuzuar seksualisht dhe më pas të jetë vrarë. Burime nga policia konfirmuan se gjatë kqyrjes që është bërë trupit të viktimës, janë konstatuar dëmtime në pjesë të ndryshme. Dyshohet se 32 vjeçaria e identifikuar si Luljeta Preza, është qelluar me thikë dhe si pasojë plagëve të shumta ka ndruar jetë. Vajza u gjete zhveshur poshtë urës së Dajlanit. Mjekësia ligjore po punon për të përcaktuar shkakun e vdekjes së saj, orën dhe vendin ku ka ndruar jetë, pasi dyshohet që mund të jetë vrarë në një vend tjetër. Policia njoftoi se 32 vjeçaria ishte endacake, por burime thanë se ajo ushtronte aktivitetin e prostitucionit në Durrës. Nuk përjashtohen as mundësitë që e reja të jetë konfliktuar me vajza të tjera apo tutorët e saj. Policia ka shoqëruar 17 persona, të cilët mendohet se kanë ndjeni për ngjarjen. Grupi hetimor i ngritur për rastin po punon për saktësimin e rrethanave të vrasjes dhe zbulimin e autorëve të saj. Një vit më parë ndodhi në Potam tragjedia ku humbi jetën 7-vjeçaria Jonada Avdia, ngjarje kjo që tronditi opinionin publik dhe vurin lëvizje institucionet shtetërore. Këtë vit është rritur siguria në plazhe dhe këtë konfirmojnë edhe vet pushuesit. Deri tani, ndërkohë, janë bllokuar mbi 200 mjete lundruese. Ekspertët e sigurisë thonë se problem mbeten mjetet lundruese jet ski që përdoren nga të rinj shpeshherë edhe në gjendje të dehur. Më 2 gusht, një vit më parë, Jonada Avdia, 7 vjeç, u përplas për vdekje nga një skaf që drejtohej nga ish polici Arjan Tase. Në plazhin e Potamit në Himar. E mitura ishte duke u larë në det, kur polici jashtë rregullave të lundrimit në det, gati sa doli në breg, duke shkaktuar tragjedinë e rëndë për familjen Avdia, me origjinë nga tropoja që jetonte në Angli dhe kishin ardhur në Shqipëri për të kaluar pushimet. Kjo ngjarje e rëndë shkaktoi protesta në vend dhe u shkarkuaj gjithë zinxhiri drejtuesi policisë kufitare të Vlorës, si dhe inspektorët përgjegjës. Qeveria nga ana tjetër filloi të planifikojë masa që ngjarje të tilla të mos ndodhnin më në plazhet e vendit. U krijua njësia policore detare për të kontrolluar detin, për sa i përket respektimit të rregullave nga përdoruesit e mjeteve motorike. Fatmirësisht, një ngjarje e tillë rënd nuk është përsëritur. Ka njoftime pothuajse çdo ditë për mjete lëndruese që bllokohen, për posedimet e tyre pa leje nga përdoruesit apo për shkak të shkeljeve të rregullave të lundrimit. Sipas informacioneve zyrtare, rreth 450 mjete lundruese, si jet ski, gomone, skafe, janë bllokuar këtë sezon veror dhe përdoruesit e tyre janë dëshkuar me gjob. Vetëm këtë të mërkur janë bllokuar 3 mjete lundruese për kalim të perimetrit të sigurisë. Megjithatë, eksperti kriminalistikës Ervin Karamuço në studion e ABC News thotë se duhet angazhim edhe më të madh për të shmangur ngjarje të rënda që mund të ndodhin në det. Fatmirësisht, ky vit ka nisur jo vetëm me një angazhim të madh të forcave të policisë, por edhe me mungesën e ngjarjeve. Pra, ka sjellë një rezultat. Kjo është për të përshëndetur, është për të vlerësuar, sigurisht. Të shikojmë edhe ditët në vijim, nëse do ta mbyllim këtë sezon pa një ngjarje domethënëse, atëherë kanë funksionuar të gjitha ato masa që janë marrë gjatë gjithë këtij viti në lidhje me mjetet lundruese. Ky ishte një sinjal shumë i mirë që ka nisur, duhet të vazhdojë. Por agjencia e bregdetit, policia e shtetit me strukturat që ka, duhet ta fillojnë sezonin e ardhshëm me masa paraprake. ABC News bëri një vëzhgim në plazhet e vendit këtë të mërkur. Qetësia. Shkojnë lart, ëh? Qetësia molla. Edhe vet pushuesit në këtë plazh thonë se mjetet lundruese nuk afrohen dhe ata ndihen të sigurt. A keni pa duke lëvizë afër motorra ujit? Ja. Ja. Ja nuk ka lartë, nuk ka kalu, të në vitin e të nuk ka kalu, atë më të rrujnë. Lartë, jo nuk vinë qatë. Jeni të sigur të saj për këtë sigur të jemi që tu s'ka e këna po, jo, s'kan livrisë saj. Krasi me vitet e tjera, duke se motorrat u janë matë disiplinu me që kulak bregut? 99%.
shumë mirë, shumë bukur, shumë. Na jemi të Kosovës, Belgjikë, më këtu kënaqëm. Fantazi. Lëvizim larg më dorë atë unë? Larg, larg, shumë larg, shumë. Muaj gushën në kulmin e sezonit turistik veror në vend, gjatë të cilit edhe pushuesit janë më të shumët. Rikthehemi në studio, në një farë mënyre do të vijojmë logjikën e materialit të cilit ne sapo transmetuam. Ka një rritje të sigurisë në për plazhe, vetë pushuesit pranojnë që të paktën këtë sezon është një klim më i mirë sa i takon këtij aspekti. Për detajet e tjera që lidhen kryesisht me shëndetin e qytetarëve dhe të pushuesve në këtë sezon turistik veror, do të bisedoj tani me zotin Skënder Brataj, shefin e urgjencës kombëtare. Doktor Brataj, mirëserdhët. Përshëndetje, faleminderit. Janë plazhet, le të themi hotspotet më të forta që kanë angazhim më të madh edhe për urgjencën kombëtare, mund ta themi këtë në le të themi dy javshin e fundit ku kishim dhe temperatura me vlera ekstreme të nxehtit, por edhe në ditët e fundit? Po sigurisht që të nxehtit është një problem shumë i madh për ne si urgjencë, edhe plazhet janë një problem shumë i madh se ka një përqendrim shumë të madh njerëzish në zona, si mund thuash, rurale, shumica e tyre, veç atyre qytetet të mëdha, kemi plazhe që janë larg qyteteve, që ka pak struktura dhe sigurisht ndërhyrja duhet të jetë njësoj si kur ti jesh në qytet, në një strukturë, në një institucion. Kështu që marrja e masave sigurisht që ka të bëjë çdo vit me analizën e dhënave, me analizën e problemeve dhe si mund të parandalohen ato. Kështu që çdo vit ne shohim vendet ku ndodh më shumë, numrin e thirrjeve, numrin e qendrave shëndetësore, të autoambulancave dhe infrastrukturës, njëkohësisht sepse veç faktit që to janë një grumbull i madh njerëzish edhe janë shumë zona janë dhe me infrastrukturë të kufizuar, me një rrugë vetëm, me parkime nga të dyja anët, shumë skalon dot, terrene të vështira, ose veç plazheve janë dhe gjithë zonat e tjera turistike në mal, sidomos në veri, por dhe në jug tani. Kështu që ato janë të këndshme për këtë shkon, por kur ndodh diçka që edhe rrugë këmsorësh nuk ka ndonjëherë, për ne bëhet gjithmonë më e vështirë. Kështu që çdo gjë divertente e kënaqshme për njerëzit, për ne rriten akoma më shumë vështirësitë. Kush është problemi më i shpesht këto kohë, për cilin kërkojnë ndihmë njerëzit? Një problem më i shpesht në këto dy javë sigurisht ishte të nxehtit, temperaturat e larta, lagësia e ajrit, dhe thirrjet kryesisht ishin për ato. Ne bëm dhe javën e parë, po dhe këtë javë bën një, si mund thuash, një analizë të dhënave dhe tek 1500-1600 thirrje, nga cilat shndrohen në 350-400 vizita në ditë dhe 100-150 konsulta mjekësore. Dhe po flas vetëm për çfarë i përket urgjencës. Pra, në javën e fundit janë bërë 9443 thirrje në një javë, nga të cilat janë 2472 misione, rreth 30% e thirrjeve shndrohen në vizita, në banesë, në territor, në plazh, kudo që të jetë. Dhe nga këto janë plus konsultat, këshillimet mjekësore janë rreth 3935, pra rreth 4000. Doktor, këto janë probleme që i solli VAPA tani, kjo valja e të nxehtit fortë që kaluam. VAPA, nuk janë pa persona me probleme kronike të shëndetit. Ka dhe persona me probleme kronike, bides ka më shumë nga personat me probleme kronike që i shfaqin më shpejt dhe më shpesh këto probleme në këtë sezon, dhe sidomos kur janë dhe të pakujdesshëm. Për problemet, unë do të thoja që ne kemi një mesatare të gjendjes neurologjike, sepse kjo periudhë është e lidhur shumë me gjendjen e orientuar konfuzionale, lipotimit, pra humbje e koshencës, sinkopi, apo të fiktit në gjuhën e popullit, që ka një rritje të numrit të tyre. Po ti marrësh me radhë, nga 70 që është një janar, 70-72, rriti në 90 muaj qershorit, ndërsa korriku është 114 në ditë, raste të lidhura me të nxehtin, që përfshin të gjitha këto qershori. Qershori i gjithë si muaj kishte 90 raste, ndërsa korriku raportoi në ditë, pra janë rreth 3000 në muaj. Ndërsa korriku ishte 114, pra 24, 25 më shumë, si mesatare ditore. Kuptohet që dhe si numër janë shumë herë më të mëdhaja. Pra nda janë numra, do me thënë, sepse një thirje është një gjë, një vizit është një tjetër gjë. Koha, personel që këtë dispozicion, mjetet që do të shkojnë, distancat që përshkruen. Kështu që është një rritje punëson në këtë moment, por për të cilën
kemi marrë masat, kemi shtuar ekipet, kuptohet, i kemi shuar edhe aty ku ka grumbullim njerëzi, sepse në qofë se 127 funksionon urgjenca gjatë gjithë vitit me 127 postacionet që kanë gjithë territorin, gjatë verës në 30 shëndetësore shtojnë 18 ambulancat të tjera të cilat janë dispozicion të zonave dhe të qendrave shëndetësore verore që krijohen në këto site. Do të thotë që është një shtesë akoma më shumë, veç 30 qendra shëndetësore që kanë gati 70, 150, 160 personel, mjek, infermier, brënda tyre, pra janë funksionar 24 orë, ku shkojnë qytetarë, ndërsa në rastet kur ka urgjenca, qoftë në për hotele, qoftë në për banesa, ose në rrugë, sigurisht që ambulanca me ekipin i përshtatet asaj zone. Në këtë periudhë ka pasur një rritje të numrit edhe të aksidenteve, gjë që na shqetëson akoma më shumë, sepse ndodhin në këto zona që janë, si thua, pak distante nga spitalet, dhe sidomos zona e jugut që nga Vloran Sarandë janë këto dy spitale, në mes është një qendër shëndetësore që është ajo e Imarës. Prandaj janë shtuar shumë qendra shëndetësore, por në qoftë se ke nevojë për një asistencë spitalore, sigurisht do të postohesh në një nga këto dy spitale. Infrastruktura që është disponibël në raport me frekuencën e lëvizjeve dhe rasteve që ndodhin, e kthem pak të vështirë edhe punën, duke qenë se ka një fluks të lartë. Janë disa raste, doktor, në muajin korrik kemi raportuar disa humbje jete. Fatkeqësisht bën një farë abi sa herë përmendet si rast, pra sa po ran kontakt me ujin. Çfarë problemi është ky? Pra, është diçka që duhet patur në vëmendje nga të gjithë njerëzit? Sigurisht, kur janë temperaturat e larta, diferenca midis ujit të detit, temperaturës së ambientit janë shumë, është një distancë shumë e madhe. Kontakti me ujin ka të bëjë me shumë mekanizma që organizmi jon, trupi jon, i vën në lëvizje në momenti që ka ndryshim të termoregullimit të temperaturës, por edhe të mekanizmeve tjetër të vazodilatimit dhe vazokonstriksionit, që janë ngushtimi dhe zgjerimi në vetë gjakut, të cilat rrisin kapacitetin e mbajtjes së likidit të gjakut, ose të rritjes frekuencës kardiake për shtuar shpejtësinë e gjakut që presioni të qëndrojë mbi 90 që furnizohet qeliza cerebrale. Sepse e para që ndodh është mos furnizimi me oksigjen dhe glukozë i qelizës cerebrale, e cila po humbi kontrollin, por a presioni poshtë 90-s, humbet kontrollin sepse shkon në tilt qeliza nervore. Dhe po shkon në tilt qeliza nervore, ti s'komandon do të më gjë. Dhe këto mund të shkaktoj edhe temperatura e ullët e ujtë, se kuptohet që temperatura e ujtë 20-25 gradësh, nështë ati jashtë e këtë 20-21, i kryon këto probleme. Mekanizmat janë duan kohën e tyre. Pra në qofë se ndodhë diçka, ullët presioni, rritet frekuenca kardiake gradualisht. Qëfar duhet bëjmë? Në fakt, këto nuk janë të lidhura vetëm me hyrje në ujë. Këto kanë të bëjnë me shumë problemet të tjera. Problemet që shkaktojnë të nxehtit janë rrath parë dehidratimi, humbja likideve në përmjet akteve respiratore, në përmjet djersitjes, në përmjet lëkurës, dhe në përmjet, si shtash, rritjes të frekuencës kardiake. Duke i humbur këto likide, u mbasim dhe kriprat minerale, të cilat luajnë një rol shumë të rëndësishëm në ekuilibrin e gjakut, por sidomos në ekuilibrin e qelizës, së membranës qelizore, që kryen hyrjen dhe daljen e nutrientëve dhe të likideve në qelizë. Dhe këtë e luajnë magnezi, kaliumi, natriumi, që janë të cilat në përmjet djersitjes ne i umbasim. Dhe po humbi kjo ekuilibër, është rreziku i krimit të aritmive, aritmit dhe keprurse. Një, e dyta është dehidratimi në shkakton çfarë? Përqendrim të gjakut. Përqendrimi i gjakut rrit rrezikun e trombozave. Formohet tromboza, sidomos në një person që ka faktor të tjerë risku, siç është hipertensioni, siç është diabeti, siç është kardiomiopatia dilatativa, siç është ateroskleroza, që është depozitimi i yndyrnave brenda enëve të gjakut, sidomos arterieve. Janë të gjithë këta faktorë që bëhen bashkë në një moment bashk, të caktuar, sidomos në një situatë. Sidomos dehidratimi rrit riskun e trombozave. Tromboza ndodh në qoftë se trombi spostohet në zemër ke infart, në qoftë se spostohet në tru ke infart të trurit, në qoftë se spostohet në mushkëri ke tromboemboli pulmonare, që janë nga sëmundjet më vdekjeprurse. Ndaj jepet dhe këshilla, sa më shumë lëngje, kontrolli, sa më shumë nivel të lartë hidratimi, apo jo? Hidratimi pa tjetër, po dhe kontrolli, sidomos i kardiopatikve, i elektrolitve, një hemokrom që të qikoj gjithë mineralet për bërës të gjakut, a janë në norma, apo jo? Se në qoftë se e ke 3 kaliumin, dhe shkon, djersin akoma të shkoj 2.5, sigurisht do të ndodhe një aritmi vdekjeprurse.
që duhet t'i eshë me njëherë, veç faktit të reanimimit dhe të masajt kardiak, duhet të injektosh me njëherë atë që mungon, magnezin ose kaliumin. Flasim gjithnjë për ndihmën e parë. Pra, jemi të fokusuar në zonat bregdetare, ku në shpesh, në gjithë raste, ka komplikacione dhe situatat cilat kërkojnë ndihmën e parë. Rojet bregdetare, rojet në plazh. Ka një marveshje të urgjensës kombëtare me Universitetin e Sporteve për të certifikuar dhe për të trajnuar rojet që duhet të qëndrojnë në vijën bregdetare, me shifra ku jemi doktor, dhe çfarë impakti ka patur? Atëre, është një gjë... Është trajnimi 50 të parve, apo jo, dhe certifikim për e tyre kanë marrë... 70, pa. 70 parve dhe janë të certifikuar të gjithë, apo jo? Po, saktësisht. Atëre, duke parë si që thash, në çdo vit, kush janë problemet që dalin? Se ne vërtet bëjmë ligjin, po se si do të aplikohet ky ligj? Me aktet në ligjore, askush, dhe me thënë, në momentin e parë, askush nuk e mendon. Doli ligji dhe i thua biznesit për shtatu. Po, ka detyrim të ketë rojë bregdetare, rojë në plazh. Dhe biznesi nuk e kundërshton. Biznesi thotë, ok, ku ta gjej? Ku ta gjej unë fuqin punëtore? Si shkërkon kamaria, në kërkon dhe rojën e plazhit. Sepse kështu është. Dhe e dyta, të kligji, gjithmonë, vërtet i mos si biznes, më thua gjej rojën, po plazhi publik. Kush e ka për detyrë ta vërojën, vërtuesin e plazhit? Sepse kemi shumë plazhe publike, pavarësisht faktit që bërtasim dhe temi që nuk ka, por pikërisht këtu është problemi i normimit, i ligjit që te privati okay e mbulon biznesi, po këtu kush da mbuloj? Do ta mbuloj Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Turizmit, Agjencia e Bregdetit, Bashkit, kush? Ky është një boshllëk i ligjit. Ky është një boshllëk sipas meje sepse ti kërkon një gjë, po se kush do ta bëj dhe si do ta bëj dhe kur do ta bëj dhe si do përgatitet? Ne morëm iniciativën sepse ka munges të kësaj figure. Morëm iniciativën sepse gjetëm një mundësi që nga ana ligjore dhe nga ana, sidomos ligjore, e përgatitjes së këtyre ndihmave, është detyre jona, por duke parë që edhe Universiteti i Sporteve kanë në kurrikulat e veta formimin e këtyre figurave, duke filluar që nga udhërrëfyesit, duke filluar në mal, në det, dhënjen e ndihmës parë në det, ndërsa që në kombëtar gjenës mjekësore ka me ligj të shkruajtur që çdo gjë që ndodh, çdo urgjencë që ndodh në ajër, tokë dhe ujë, është detyrë e urgjencës të përgjigjet japin ndihmën e parë. Pra kjo ishte sponto, le të themi, një tipik nisje që bëhet marrëveshje me Universitetin e Sportit. Eksakt. Dhe filloi trajnimi duke ndarë pjesën e detit që e bën Universiteti i Sportit dhe pjesën mjekësore që e bën Qendra Kombëtare Urgjencë Mjekësore, duke bërë një kurrikul, e cila u bë programi, u bë kurrikula, ju dërgua Senatit të Universitetit, u aprovua nga Senati dhe u vendos. Unë lexoj një shqetësim tuajin. Problemi është tek numrat, pra nuk ka vërojtues nëpër plazhe, në plazhet publike dhe private, si është situata? Të them të drejtën, të Dani, unë nuk e di si është situata në çdo plazh apo jo, por me sa di, plazhet private në mënyrë apo një tjetër janë përshtatur edhe me ofrues të tjerë të formimit të këtyre figurave të vërojtuesve të plazhit. Por ajo që ne nuk duhet ngatrojmë është fakti që vërojtuesi i plazhit nuk është personel mjekësor. Pra, siç është vërojtuesi i plazhit, aty ku unë kam punuar dhe jetuar, është edhe dhënësi ndihmës parë. Në çdo biznes, ku numri i punonjësve është 15-20, ke detyrimin që në një turm të ketë një person të përgatitur për dhënien e ndihmës parë. Pra, si njoftohet sistemi i urgjencës, çfarë duhet të thuhet, kush është ligji që e përcakton atë, si bëhet, si sillemi në një person që ka mbrukoshencën, si bëhet masazhi kardiak, si bëhet gjuhë elektrike, çdo dhënës ndihmës parë duhet i di. Kështu që duke qenë në këto kushte, sa më shumë të përhapet kjo kulturë, aq më mirë do të jetë. Dhe duke parë që mungesa është edhe, sidomos në vërojtuesit e plazhit, por nuk është personel mjekësor. Pra, mos të ngatrojmë detyrat, e shpëtoi vërojtuesi i plazhit, nuk erdhi urgjenca apo e shpëtoi urgjenca, nuk erdhi. Ne në gjithë botën përdoret në këtë mënyrë që çfarë do sistemi në kohën zero nuk të vin dot. Edhe brenda 5-10 minutash është një kohë shumë e mirë për të mbritur, por shumë e gjatë në qofë se një person shkon në arrest. Sepse një person shkon në arrest, qeliza cerebrale, që thash pak më parë, ka një jetë gjatësi 4-6 minuta. Bas 6 minutash fillon të dëmtohet. Kjo është kohë me cilën lufton urgjencë. Exakt. Bas 6-10 minuta fillon të dëmtohet, dhe në bas 10 minutash, ajo dëmtimet e qeliza cerebrale bënd të pak të thyshme, vdes truri, ti mund të asjetës në jetë, por nuk do të zhjetë në njëherë. Prandaj, kush është qëllimi? Qëllimi është mua më duhen dy duar.
në vendjarje. Dhe personi që është në vendjarje, po të marrë një 2-7-ën, instruktohet se si të veproj, që do të thotë, si bëhet masazhi kardiak, dy duar në qendër gjoksit, linja intermamelare me linjën sternale, pjesa kockore e dorës, të dyja në këtë pozicion, perpendikular mbi viktimën dhe e shtypim gjoksin 100-120 herë në minutë. Kjo do të thotë që gjaku i një personi që ka shkuar në arrest kardiak, që janë 5 litra zakonisht, është i furnizuar me gjak. Dhe duhet dikush që ta bëjë të qarkullojë atë gjak. Dhe nëse ne, nëpërmjet duarve të çdo qytetari, i trajnuar ose jo, vëm duar dhe ndjek sepse personeli mjekësor i njësisë koordinimit do të jetë në linjë me të derisa të shkojë ekipi. Duke e mbaj do thonë unë e blej atë kohë. E fillova minutën e tretë ose minutën e pestë, në qoftë se personi do të kthehet në jetë, se sëmundja lejon, do është e sigurt që do të zgjohet. E kuptoj, keni bler kohën thonjza deri mbrritjen e ambulancës për të përfunduar dhe kohën që kemi dispozicion, doktor. Apeli kush është? Institucional dhe edhe ndaj qytetarëve. Shiko, me të nxehtin i kemi dhënë gjithmonë, sepse me të nxehtit është një gjë që do të vazhdojë të gjatë gjithë gushtit. Po. Sepse temperaturat i shohim siç janë, kështu që të gjitha ato këshilla që kemi thënë, që mos dalja në ato orë nxehta, sidomos për fashat në risk, personat me pluripatologji, personat e moshës së tretë, fëmijët e vegjël nga ora 11 deri në orën 16, e mina është i evitojnë, në qoftë se të aerosim sa më shumë ambientet, temperaturën që ose përdojmë kondicionerët, mos ta qojmë 18 gradë, do ta lëmë 24 dhe 26, hidratimi 1.5 dhe 2 litra duhet t'i pi gjithë cili prej nesh, dhe që t'i pish, jo vetëm me gotë, po t'ke shishën që e di, shishën gjithë litre e ke pirë 1-2 shishe, apo 3 minimumi, ushqimi t'jetë jo abundant, jo vakte të rënda, por të leta dhe më të shpeshta, mundësisht ushqime të leta, mundësisht ushqime me përmbajtje të lartë uji, sidomos fruta dhe perime, veshje të jetë e përshtatshme, veshje të hapura, ngjyra të hapura, kujdesi madh duhet bërë edhe me makinën. Një gjë interesante që po shikoja, është fakti që ne e dim që po e mbyllim makinën në diell, do të shkoj 70-80 gradë temperatura, edhe më shumë ndofta nëse koha e ekspozimit është më e gjatë. Kur shkojmë që të marrim makinën, e para punës duhet ta hapim xhamat, të qarkullojë ajri. Pasi ta ndezim, nuk duhet të mbyllim xhamat derisa të eliminohet ajri që është brenda për dy arsye. Një që temperatura e tij është shumë e lartë, që indet tona nuk e kanë atë rezistent, dhe dy, nga temperaturat e larta, gjithë përbërësit e makinës, sidomos pjesa plastike, në ato temperatura fillon e çliron kimikatet me të cilat është përbërë dhe janë të përqendruara brenda gabinës makinës. Kështu që ajrimi i ajrit ka të bëjë me eliminimin e këtij ajri të ndotur me kimikate. Dhe si rrëdhoi edhe evitimin e marrjes së toksinave me nëpërmjet respiracionit. Faleminderit doktor Brata. Faleminderit juve. Banka e Shqipërisë ka paralajmëruar se mund të ndërhyjë për të stabilizuar kursin e këmbimit valutor nëse do të vazhdojë dobësimi i mëtejshëm i euros. Guvernatori Sejko tha se situata po mbahet në monitorim, ndërsa aktualisht 1 euro po këmbehet me rreth 102 lek, vlera më e ulët e regjistruar ndonjëherë kjo. Forcimi i lekut me ritme shumë të shpejta kundrejt euros mund të jetë me pasoja për ekonominë. Nisur nga kjo, Banka e Shqipërisë ka paralajmëruar se nëse një trend i tillë do të vijojë, mund të ndërhyjë në treg duke rritur blerjen e eurove. Vetëm gjatë korrikut, leku është mbi çmuar me 12% kundrejt monedhës europiane. Aktualisht, 1 euro po këmbehet me rreth 102 lek. Një mbi çmim kaq i shpejt i kursit këmbimit krijon disbalanca dhe shton rreziqet për ekonominë. Në këtë kontekst edhe Banka e Shqipërisë po e shikon me shumë vëmendje ecurinë e kursit të këmbimit dhe për të shmangur këto rreziqe, për të parandaluar, mund të konsideroj të shtoj blerjet për rezervë në pjesën e mbetur të vitit. Pra, kjo është ajo që ne jemi duke marrë në konsiderat në raport me mbiçmimin e përshpejtuar të kursit të këmbimit gjatë muajit korrik. Pra, është më i shpejt se sa produktiviteti i ekonomisë dhe rritja e ekonomisë dhe sigurisht i jep disa sinjale rreziku në këtë moment. Banka e Shqipërisë argumenton se forcimi i lekut ka qenë pozitiv për uljen e nivelit të inflacionit dhe për rritjen ekonomike. Natyrisht që ne kemi një regjim të lirë të kursit të këmbimit, i cili ka avantazhet e tij. Në mungesë të një regjimi të lirë të kursit të këmbimit, ne nuk do të kishim instrumentin e politikës monetare, pra ne do të kishim norma shumë më të larta interesi, do të kishim kosto më të larta të shtuara si për bizneset ashtu dhe për
për qytetarët, do të kishim norma më të larta e interesit kredis, do të kishim probleme në performanse në kthimin e kredive, në stabilitetin financiar. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë la të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin 3%. Në Kukës, grumbulluesit e bimve mjekësore ankohen për prodhimin e mbetur stok. Ata thonë se janë dëmtuar nga mungesa e tregut dhe rënja e euros. Bimët medicinale kanë mbetur stok në Kukës. Në magazina, grumbulluesit kanë ende bim nga viti shkuar. Gazmend Koldashi thotë se kjo situatë është shkaktuar nga mungesa e tregjeve. Por ne kemi pas një problem shumë të madh këtë vit me tregun e këtyre produkteve. Si mështeknat, si prushjeriut kanë pas një problem që tregu nuk po e tërheq këtë vit. Ne po kërkojmë tregje të mira edhe në Shqipëri edhe jashtë që tërhiqen nga ne, grumbulluesit e bimve, nëpër magazinat tona që kemi sasi të mëdha. Ai tregon se industria e grumbullimit të bimëve këtë vit është goditur rënd edhe nga rënja e euros. Problemi është tek eksportuesit e mëdhaj, tek valuta që ka ndikuar shumë. Rënja e euros dhe dollarit. Në këtë gjendje ku është sot është shumë problematike. Koha ka qenë e favorshme dhe prodhimi i mbar, por shitjet e pakta kanë vendosur në vështirësi banorët që sigurojnë jetesën me këtë veprimtari. Edhe klientët tanë që po vjelin në përbjeshkët edhe që mbajnë familjet me këto produkte, po ankohen dita për dit për tregun e këtyne produkteve. Gazmend Koldashi grumbullon çdo vit rreth 300 ton bimë mjekësore për eksport. Nga viti shkuar, i kanë mbetur stok rreth 120 ton. Qeveria ka miratuar vendimin për të dhënë kredi me interes zero për 300 punonjës të administratës shtetërore dhe përfitues nga ky vendim do të jenë policë, mjek dhe ushtarak. Për të përfituar këtë kredi pa interes, punonjësi i administratës duhet të ketë të paktën 2 vite punë. Punonjësit e administratës publike do të përfitojnë kredi për shtëpi me 0% interes. Vendimi për skemën mbështetëse është publikuar në fletoren zyrtare dhe në total do të shpërndahen 300 kredi, por përfitues nga kjo mbështetje do të jenë vetëm 3 kategori punonjësish, mjekët, policët dhe ushtarakët. Kusht për efektivët e policisë dhe ushtarakët e forcave të armatosura që të përfitojnë nga kjo kredi është që të kenë jo më pak se 2 vite të punësuar në administratën publike, si dhe të rezultojnë të martuar në regjistrin e gjendjes civile. Kuotat e përgjithshme të kredive të lehtësuara për administratën publike për vitin 2023 do të shpërndahen 100 ua për mjekët e sistemit shëndetësor publik, 100 për punonjësit e policisë së shtetit dhe 100 për ushtarakët e forcave të armatosura. Për zgjedhje e fituesve do të realizohet në bazë të disa kritereve dhe kushteve. Në fokus do të jenë ato familje që nuk disponojnë banesë në pronësi, banojnë në shtëpi në rrezik shëmbjeje, si dhe kanë ngelur ose rrezikojnë të mbeten të pastresi rezultati i fatkeqësive natyrore. Po ashtu, favorizime do të ketë edhe për ato familje që mbasin banesën e tyre si pasojë zhvendosjes ose zbatimit të një vendimi gjyqësor ose përjashtohen nga procesi legalizimit si rezultati i investimeve publike. Ndërkohë, për mjekët janë parashikuar disa kritere të tjera. Ata duhet të jenë të punësuar në institucionet shëndetësore publike me kontratë pune me afat të pacaktuar, mjekët që punojnë në mbi 80 km larg vendbanimit ose në zona rurale apo qendra sekondare apo terciare. Në vendim nuk ka një shumë e cila vjet në dispozicion të kësaj skeme mbështetëse, ndërsa për zbatimin ngarkohen 3 ministrit përkatëse të linjës. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Një në tre maturant si vjet ka zgjedhur të studioj për informatikën, ndërsa një nga të tjera degët e preferuara këtë vit është edhe bujtësia. Edhe tek degët prioritare, siç është mësuesia, ka patur një rritje të aplikimeve, kjo edhe për shkak të heqjes së kufizimit të mesatarëve, ndërsa aplikimet për maturantët do të mbyllen nesër. Mbi 17.000 maturant kanë aplikuar për të nisur studimet e larta në Shqipëri. Një ditë para mbylljes së procesit, drejtori i rrjetit akademik shqiptar
i bën thirrje të rinjve të plotësojnë formularin A2 dhe të rëndisin degët e pëlqyera. Mbi 80% maturandëve të cilët mund të aplikojnë në një program studimi ose në programet e studimit për studimin universitar të vitit 2023-2024, e kam bërë zgjedhjen e tyre. Domethënë nga rreth 20.000 maturantë konfirmuar, mbi 78.000 e kanë plotësuar formularin A2. Aplikoni, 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 sepse nuk humbni asgjë. Në këtë moment është e rëndësishme të aplikojnë dhe pastaj nëse ata mendojnë, rimendojnë zgjedhjen, duan të regjistrohen, është një zgjedhje që takon pas një muaji. Në përzgjedhjen e 10 programeve të studimit, të rinjt janë orientuar drejt atyre degëve që ofrojnë më shumë mundësi punësime, kryesojnë degë të teknologjisë, ndjekur nga ato të shëndetit dhe ekonomisë. Degët kryesore të cilat janë fokusuar aplikimet e maturantëve ka qenë mjekësia dhe shëndeti që është në masën mbi 16%, duke shtuar këtu dhe infermerinë që është rreth 7% që arrin së bashku rreth 23%. Është inxhinieria, teknologjia dhe IT-ja që kanë nivelin mbi 27%, domethënë në total programet e këtij profili janë themi në vendin e parë për përqyeshmërinë nga maturantët ose për përzgjedhjen nga maturantët. Vetëm IT-ja në vetvete, domethënë pjesët që kanë të bëjnë me programim ose me pjesët e soft, kanë rreth 15% të aplikimeve. Pastaj renditet janë degët klasike që është ekonomiku që pak a shumë e gjenë po tojse në çdo universitet dhe i ka rreth 16% të aplikimeve. Heqja e mesatares 8.5 për të përfituar bursa paga minimale, duket se këtë vit kanë nxitur maturantët të aplikojnë dhe në disa prej programeve të shpallura prioritet kombëtar, pak të pëlqyera ndër vita. Vetëm në Universitetin e Bujqësisë kemi rreth 4.000 aplikantë të cilët kanë përzgjedhur minimalisht një nga degët ose programet e këtij universiteti, që është një shifër pak a shumë e mirë. Mesosi është ka lëvizur gjithmonë mbi 8% dhe këto ditë jemi diku rreth 8.5% të aplikimeve në total në rang kombëtar për çdo universitet publik ose jo publik. Fituesit për në universitet shpallen në fund të gushtit për të nisur më pas me regjistrimet në fakultete. Këtë vit do të ketë dy raunde dhe në fund të raundit të dytë të rinjt që nuk janë shpallur fitues në asnjë deg, mund të regjistrohen aty ku kanë mbetur vende të lira. Ndërhyrjet në rrugën George Bush në kryeqytet janë drejt fundit, punimet i inspektoi kreu i bashkisë Erjon Veliaj. Rruga George Bush në Tiranë po i nënshtruhet rekonstruksionit. Përveç saj, projekti parashikon punime dhe në kryqëzimet me rrugët George Martini, Myrtezim Këliçi dhe Jeronim Deranda, si dhe ndërhyrje në fasadat e objekteve që ndodhen në anë të saj. Zgjerimi i rrugës, tha kryebashkiaku Erjon Veliaj, pritet të lehtësoj trafikun. Momenti më ideal për ta përfunduar është ky gusht që kur qytetarët kthehen nga pushimet, të gjejnë jo vetëm fasadat totalisht të transformuara me termoizolim, sidomos pallatet e vjetra të ishkin e më Partizanit. Ashtu si dhe në rrugë të tjera të Tiranës, edhe këtu është parashikuar kursia e biçikletave, zgjerimi i trotuareve dhe zonave pedonale. Është transformuar totalisht. Do të ketë mundësi që të vazhdoj kursia e biçikletave në unaz të vogël, ashtu si trafiku vazhdon në unaz të vogël, lëvizshmëria të bëhet të paktën për pjesën e Tiranës qendrore sa më pedonale, ashtu siç është Skënderbej, ashtu siç janë disa rrugë të bllokut, ashtu siç janë bërë zgjeruar disa trotuare të këshallvarit dhe këtu kemi pasur një ekspansion të hapësirës të përdorur nga pedonët, pra nga këmbësorët dhe besoj që brenda gushtit do të kemi mundësi të inaugurojmë vërtet një cilësi të jashtëzakonshme të infrastrukturës urbane, ku praktikisht kemi aplikuar atë që quhet demokracia e rrugës. Riabilitimi i zonës sipas Veliajt ka rritur vlerën e pronës. Sot jemi qyteti kampion në Ballkan për rritjen e vlerës së pronës dhe fakti që është shtuar ndjeshëm vlerja e pronës nga tuaj, që nuk janë le të themi në nevojë për strehim, por që e shohin Tiranën si vend investimi, unë besoj që është komplimenti më i madh. Edhe uroj shumë sukses me këtë atletë. Me këto informacione mbrim në fund të Special Report për ditën e sotme. Përpara se të ndahemi, ju kujtoj të klikoni dhe faqen tonë të internetit abcnews.al, do të gjeni aty sigjithë janë të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të na ndiqni në radio në 105 FM dhe në rrjetet sociale. Pas pak vjen Ertan Prifti me Sport Center. Bashkë ndahemi këtu. Miru pafshim.